Gjykata themelore në Prizren ka caktuar masën e paraburgimit prej një muaj për personin me inicialet ZSH nga Mamusha, për shkak të dyshimit se ka kryer vepër penale lëndimi lejt trupor. ZSH më 14 prill në orën 21:40 minuta me thik ishte lënduar personin me iniciale IM pas një mos marveshje të mëhershëm për shfryzimin e traktorit të përbashkët. I pandehuri dhe i dëmtuar janë familjarë. Pas një mos marveshje të mëhershme për kundrazi me shfryzimin e traktorit të përbashkët mes familjarëve në një moment filloi acarimi i situatës mes tyre dhe për qëllimi pandehuri në tej kalim të situatës ndërhyn i dëmtuari me inicialet IM, ku i pandehuri me një thike godet të dëmtuarin. Me qras i dëmtuari detyrohet të kërkoj ndihmë mjekësore në spitalin rajonal në Prizren, thuhet në njoftimin e gjykatës themelore të Prizrenit. Gjykata ka konstatuar se nëse e lë të lirë të dyshuarin, ekziston rreziku i përsëritjes së veprës penale, ku mund të ketë pasoja edhe më të mëdha. Masa e paraburgimit prej një muaj do të llogaritet nga koha e arrestimit, thuhet në komunikatën e gjykatës themelore në Prizren.